Teksa mbrëmjen e djeshme ka qenë në një intervistë për Big Brother Radio, Isli Islami ka analizuar lojën e banorëve të formatit dhe ngjarjet të ndodhura së fundmi aty. I pyetur se cili do të shkojë në finale, Isli u shpreh se për të janë 5 konkurrentë. U mendoj se finalja do të ndahet mes Eglës, Julit, Romeos, Heidit, Meritonit. U shpreh ai, sa kaq më të shtoj se Meritoni del ose i pari ose i dyti. Dhe Heidi po ashtu, pra finalja luhet mes këtyre dy personazheve. U mendoj që publiku e ka të preferuarin e tyre, por për t'i grumbulluar e për të fituar njëri është ende herët. Heidi ka mbështetje, ka një lloj ëmbëlsie edhe në debate. Romeo ka fansat e ti, Egla është virale në TikTok. U mendoj se finalja do të ndahet mes Eglës, Julit, Romeos, Heidit dhe Meritonit. U mendoj këta të pestë. Mendoj që Meritoni ka goxha fansa, ka luajtur aty thuajse 100%. U shpreh ai, duke nuk kuptuar se Meritoni mund të jetë fituesi Big Brother VIP Albania 3.